Stel. I thash mirë, shko shifejnë o si do domino që anë e përmen e këtu. A keme ka flenë të sot, se mos, jem, mos, se mos nuk keme ka flenë. E më së hamot. Gojnë e më shilë, sta ka të shokë gojnë. Mira, se që a tha për ty. Sa ma ka shtri kapin. Ti e dhe që ke ongër rej që aty të krevejt, është ti së ka hapara. Kove sa batonin e bicikletës. E na, no, dhe për penal është ajo. Dishë fush. Pije bre mëse këshër. Foli ti për vepër penale, mas... Pije! Pije! Pije, la, pije. Unë nuk dhe, la. Ta ke dhjo. Jo, e ka rafë pesë në me. Opa, ti rafë të tjushtë! Opa! Albios, mas... Pije rrive këtuar, bjo. Për penale. Jo, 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 jo. Një të parë dhëmbin, ja i dhjo me funde. A ka ma? A ka ma, ja s'ka ma. Më si e ma. Shni unë i pishëm për fondër, nga më rrëvë. Të ma? Të majtë ndosë, më djekë ishte. Shka ma është? Mozzarella. Mozzarella. Koka këse e Zvicërës. Shvicë. Zvicërës. Onë e pizën e kam zhenjevë. A, në Zvicër, fërë, a me fërë një frangisht. Êshtë në Shvicërës. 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 A, ljo. A, ljo. Interesant. Pikë është këmëra me drejqë. Mama mira, mos. A, ljo. A, ljo. Fria gishtë në pak. O, ljo. E. A, kënë durë, mos. A, mund të me pesë. E, po t'au. E kam bjek, mëra. Më falë se se ti... E kam... Më ndova kështu për shë kamer, po jo, e kam bjek. Më falë se ti, of, më falë për zotën, më falë se... Nda. Ndo që me varë këtu. Kemi shë. Të skuqë. Kërë skuqë? Unë. Ja, ty, Lëvis. Bej në donë, po? Ke su qukë, kulësh, ke kështu... Nga i gotë fanë të nga të. Po, që sa ndrishë, haje. Haje, moj. Haje, përbeshë. Haje, moj e trafë. Sabonit bërek që s'nabonat. Bërek së kuram e bjetë. Bërek të më të bo, ajo, jo, në. Regena. I bërek nuk në bërek. Fanta kishë tita të mërë. Fanta kishë tita të mërë. Kishë fanta tita të mërë. Kishë eftote të budalë. Kubre. A dar më pika është në sërë. Pagu baba për mu. A do në... Fanta! Më pi. Qa pi? Ke... Qëto... Qëto... Po jë shile, s'ka me mollë? Me mollë. Pas për para me mollë. Ja, duar për pas. A, jo fanta. Jo, ja duhet se jo t'ja ke? Apo s'ke? Po, kave. Atë kjeshe, më shqirë. Si, sa në zonë shvete një bjure e këtë për mi i kusi që e jam sëpër pishë ka shpiste. A bu baba për... Do të bëjt bjure e për ty të vetë me më thamë të që jam sëpër pishë ka shpiste. Oj, oj, sëllëb! E dikë që shta baj një bjure e. Nëse thu që unë jam sëpër pishë ka shpiste. Une, une! Kalzot e më fëllë, fëllë të marë i burekin e lëvë, fëllë mira e super pjeshka e shtëpust. Da nese, ushko e bej bureku të 2 euro. O, du të më ta gatu? Rafsh. Fëllë ma shpejtë. A do më mërë burek? Me që dhe pasë s'ka si gjo? Ko, ko. Bane vejës. Në kostë në vejës. Se, brek me lesh për shemë s'pëlqente. Leshën e klevis qopje. Kostë me vejës të bërë. Po bërë nëse thu, mira o super pjeshka e shtëpust.